Mirë, fillojmë më gjerësisht dhe do të ndalemi në raportimet e para të drejt për drejta. Do të shkojmë me kolegen Keti Banushi, mbahet sot në gjykatën e apelit dhe seanca, ku kryebashkiaku Erion Veliaj ka ankimuar pezullimin e afateve të paraburgimit. Marrim më shumë detaje me kolegen Keti Banushi. Përshëndetje Keti, kur pritet nis kjo seancë dhe përse janë pezulluar zotit Veliaj afatet dhe me çfarë argumenti e ka kundërshtuar kryebashkiaku pezullimin e afateve të paraburgimit. Përshëndetje në Ertil, është një problem në fakt që nuk haset vetëm tek zoti Veliaj, haset edhe të pandeurit e tjerë, në rast se mungon njëri nga të pandeurit e grupit ku janë të akuzuar, në rastin konkret kanë munguar avokatët e të pandeurit të tjerë, ndërsa afatet janë pezulluar zotit Veliaj. Ka qenë kjo kërkesa, në fakt, vendimet e marra nga gjykata e shkallës së parë, që janë ankemuar në apel, sa i takon afateve të pezulluara të zotit Veliaj. Në fakt, ishte paracaktuar seanca për të zhvilluar ditën e sotme, por edhe këtë radhë njoftimi që ishte bërë zotit Veliaj nga paraburgimi nuk ka qenë në formën e duhur, megjithëse ishte firmosur nga ana e zotit Veliaj për marrje në dieni të seancës, megjithatë nuk ishte në formën e duhur siç i kërkon gjykata, në formën e kërkuar nga ligji, dhe kjo ka bërë që gjyqtarja e çështjes ta shtyjë seancën për në datën 29, ku do të merret në shqyrtim pra kjo kërkesë e zotit Veliaj sa i takon pezullimit të afateve të paraburgimit. Pra seanca e sotme u shty për shkak të parregullësisht sërish nga drejtoria e burgjeve e mënyrës së marrjes së deklaratës së zotit Veliaj për marrjen dieni për seancën, një problem që u has në fakt edhe në procesin në themel pak ditë më parë që u zhvillua, por në rastin e më parshëm zoti Veliaj ishte njoftuar ende me shkrim, në rastin konkret ishte njoftuar, por formulari që është paraqitur ose deklarata e paraqitur nuk ka qenë origjinale, në sa që kuptoj, por ka qenë fotokopja e saj. Pra kanë qenë veprime procedurale. Pati një deklaratë dhe avokati i zotit Veliaj, Plarent Ndreca, pasi doli nga seanca, dhe ai e quajti një praktik jo në shkelje të drejtave të njeriut, faktin që i pezullohen afatet e paraburgimit të pandeurve, kur nuk janë ata shkak për shtyrjen e seancës, por janë të pandeurit e tjerë. Në fakt, ne Report TV dhe Shqiptarët.com e ka trajtuar këtë problem, pati dhe një kërkesë në gjykatën kushtetuese sa i takon kësaj praktike, ka qenë vetë një nga gjyqtarët e gjykatës së apelit që e dërgoi në gjykatën kushtetuese, por gjykata kushtetuese vendosi mos pranimin e kërkesës. Pra janë këto procedura që ndiqen dhe që kur mungon një i pandeur të pandeurit e tjerë, vuajnë pasojat, kryesisht ata që janë të arrestuar. Okej, mirë Keti, ndjekim se çfarë ka deklaruar edhe avokati i zotit Veliaj dhe rikthehemi për të tjera zhvillime të ditës së sotme. Për të zhvilluar në investim të kërkesës që ne kemi bërë në gjykatën e apelit për të rishikuar vendime shkallës parë për afatet e paraburgimit, duke që fatkeqësisht është instaluar një praktik ku praktikisht ka një dënim kolektiv në momentin që mungon një avokat i një bashkëpandeuri, i pezullon afatet e paraburgimit të gjithë bashkëpandeurve, që mendoj që është një praktikë absurde, antikushtetuese dhe antikonventore. Dhe kjo është arsye që ne na bëri që të investojmë gjykatën e apelit për të verifikuar këtë lloj vendimmarrje që bëri gjykata e shkallës parë në seancën e datës 24/3/2026. Avokati morët përgjigje se përse nuk ishte njoftuar klienti juaj në procesin e mëparshëm dhe ka marrë masa drejtorisë të gjithë burgjeve? Jo, nuk kam marrë informacion të tillë. Sot ishte i njoftuar në fakt klienti, por u shty për shkak një parregullësie që ishte tek siglimi nga ana e drejtuesit të institucionit paraburgimit. Kjo ishte arsye që u shty sot, ndërsa për seancën tjetër nuk kam informacion. A mund ta sqarosh se cilat ishte shkelja që ishte u konstatuar sot për shkakun që nuk ishte zbatuar? Ishte një, jo, mund të them që ishte një, s'po them shkelje, po ishte një parregullësi në mënyrën se si është firmosur dhe për mos të bërë shkak që të cënohet vendimi, gjykata me drejt vendosi që ta shtyjë për 4 ditë. Ai keni përllogaritur se sa janë afatet që janë pezulluar zotit Veliaj kur kanë munguar persona të tjerë? Patjetër që kemi një përllogaritje të këtyre afateve, por ajo që është më e rëndësishme dhe është më themelore është ndryshimi i kësaj praktike e cila po dëmton sigurisht jo vetëm zoti Veliaj, por me ç'duket dhe me ç'kam kuptuar nga praktika që është instaluar,
po dëmton të gjithë paraburgosërit të cilët nuk kanë arsye pse t'ju përzullohet paraburgimi, për sa kohë që avokatët tyre, po ata personalisht vetë, nuk kanë shkaqe të paligjshme për shtyrjen e seancave.